Fshati Guribardh në njësinë administrative Xhibër në bashkinë e Klosit është një ndër 100 fshatrat e shpallur turistik nga qeveria. Banorët janë në pritje të këtyre investimeve, e nga ana tjetër fshati kërcënohet me ndërtimin e dy hidrocentraleve në perojnë e Gujës. Për këtë, dhjetra banorë mblodhën në protestë për të kundështuar këtë projekt, i cili sipas tyre do të shkretojë gjithë fshatin. Ata kërcënuan se do ta mbrojnë ujin me çdo çmim dhe se nuk do të lejojnë firmën e cila ka këtë projekt për të nisur punimet. Banorët janë në pritje të investimeve në turizëm e jo të ndërtimit të hidrocentraleve apo guroreve në zonë. Resurset të mëdha të zhvillimit të agroturizmit e kanë bërë qeverinë ta përzgjedh ndër 100 fshatra turistik, ndaj banorët i kërkojnë asaj anullimin e lejes së ndërtimit të heceve. Nuk e kam për veten time, pa e kam për niprat e për stërniprat e për tjerët. Nuk lejojmë asnjë që të vi këtu. Do ta mbrojmë vetë me gjak, me sakrificë, çfarë tjetër mundë. Nuk lejojmë këtu të na vinë, të na bëjnë harbazar, ba jo beton, po turizëm, gjona me vlerë, me kulturë, me fshat turistik këtu. Dhe më bërëm me gjak, dhe më bërëm me gjak. Në mi këtë dhenë, imi të jetu. Në imi këtu ke keho pulagur. Në rënë dhenet, ju në imi pasurin tërë, në dima, ju të vini ka. A bëni këtë punë? Jë. Në dhe vdesim i tërë, dhe të hapim të jetën. O dhe fut mi nën gomat maqinëve që të vistu. Një këtu dhe fut. A imi pasurin ju të ju jë. Ju se imi pasurin. Ato i kanush gjepat e bankat e kretë, vinë të luftojnë të me ne.